Të shtunën që kaloi, nisi nata e para audicioneve të Dance Reality Show të Kamami Yll. Startojmë me zjarr fuqishëm. Gatë. Jemi tek spektakli të Kamami Yll, por jo vetëm fëmijët janë hyrë sepse uni kam edhe mama aty. Në sfidë për të fituar statusin e konkurrentit zyrtar ishin 13 fëmijë. Sfidat mes fëmijëve ishin të forta. Debatet mes mamave gjithashtu. Në dyshen tënde unë nuk të ndërhyva, kështu që ndalo të lutem. Po edhe ti emrin e vajzës time skepse e zën në gojë. Derisa erdhi ky moment, më i vështiri i kësaj nate, marrja e vendimit të jurisë që do të përcaktonte se kush do të shpallej konkurrent zyrtar e kush jo. Nuk shpallesh konkurrent zyrtar. Kristina, nuk shpallesh konkurrent zyrtar. Soari, shpallet konkurrent zyrtar. Aroni, shpallet konkurrent zyrtar. Cindy, shpallet konkurrent zyrtar. Rejana, shpallet konkurrent zyrtar. Bora, nuk shpallet konkurrent zyrtare. Amelia, nuk shpallet. Joniana, nuk shpallet konkurrent zyrtare. Orkidea, nuk shpallet konkurrent zyrtare. Lucy, shpallesh. Aurora, shpallesh. E bukura bukurie, nuk shpallesh konkurrentë zyrtare. 7 nga 13 konkurrentët nuk e fituan dot këtë skit të parë. Por profesor Albi ju dha një shans të dytë, sfidën e javës. Por ka dhe një por. Që do ta kenë një shans tjetër për ta fituar këtë garë gjatë përmbledhjeve ditore duke filluar nga java tjetër. Amelia, më e vogla ndër pjesëmarrësit, u tërhoq fare nga gara. Pas këtij vendimi nuk dua të vi më. Ndërsa 6 të tjerët nisën me vrull sfidën e javës, që nuk do të ishte as pak e lehtë. Nga këta të 6, 4 do kualifikohen, 2 do skualifikohen. Cili ishte vendimi final që u dha të premten në ditën e fundit të sfidës javore? Kush e fitoi e kush jo? E zbulojmë tani. Unë mendoj që Bora nuk është gati për këtë vit. Pa përjashtuar asnjë vlerë saj. Joniana. Sigurisht që e gati. Orkidea. Unë them që kam dëshirë t'i shofë sy dhe tu, kështu që ti je pjesë e garë. Pa pale, kisha besim. Mikele, unë mendoj që me unanimitet, gjyshja jote meriton të jetë pjesë e këtij formati. Tashi është vendimi final. Kristina është pjesë e garës. Më kështu se do të respektojmë dhe bukurinë me thjama, kështu që kjo është moment i vështirë, ka... Më drejtë flas? Për tjetër. Më di se kjo pjesë shohë më shumë. Ate e ke zjetë për pjesë shohë, po për kërcim të harrosh. Ka? Me gjithët... Kristinë. Për Kristinën? Në qofë sa ajo zjetë, bënë më shumë shohë se bukurinë, edhe se edhe mami e saj më shumë se unë. Po jo për kërcim.
kërcim bukuria nuk ishte. Këtë le ta vërtetoj dhe le ta gjykoj publiku nëse neve kemi gabim. Prandaj kjo mision është publik. Le të jemi të gjykuar nga të gjithë. Qofse ke ndërgjegje? Pretendoj që kam. Rrej. Qofse nuk e vlen për këtë fazë në parë, nuk po them të merrte çmimin e parë, por që mos të fuste, dhe më pronë deri këtu, unë nuk doja të hyja. Nuk doja të hyja. Të më thojë që në fillim? Me ato që s'kan qenë në kurse asnjëherë dhe s'kan kërcyer dhe janë më mirë se bukuria, por nuk këtë e kupton edhe çdo njeri. Ka fëmijë që ka nga shtëpia, ka këtu kërcen edhe qenë më mirë se bukuria që ka qenë 5 vjet në kurs edhe sot është 5 vjet. Ky format ke shumë të drejtë. Ky format nuk është vetëm kërcim. Duhet diçka të drejtë, a? E kuptoj, si e kuptoj, e kuptoj. Nëse vajza ime nuk e meriton, nuk do flisja kurrë, nuk do dilja. A kupton ti që çfarë sikleti kam edhe çfarë emocioni? Nuk është kallaj ti. U mjet sakrificë shumë, jo vajza ime, se vajza ime s'ka asnjë lloj sakrifice jeta, më ka përballu. Po kjo fëmis që nga më ran. Mjet nuk e kam problem, kur mbin vet i baj, gjitha. I kam përballu dhe i kam përballu shumë mirë. Nuk kam as i peng pra si jo. Kur vike kë fëmia nuk i pan këtë dot. Sepse kishte mundësinë dhe ishte më mirë se ato që ti që pashun që futë këtu. Kjo ka emocione, ndoshta nuk i shpërthen aq sa duhet. Që ti duhet të kishe bo vreti punën e skenikës gjithmonë. 2 vjet tu, te i kam bo vreti vajzës time ja ku është. Mam, ti je shumë mirë, po duhet të kesh edhe pjesë skenike. Nuk duhet më drejtoni me frazën ti duhet të kishe bërë vretje, sepse vretja saj është bërë gjithmonë. Pjesën skenike, jo për kërcimin. Për pjesën skenike, për interpretimin. Gjithmonë historikisht. Gjithmonë, më fal, edhe jo vetëm nga unë, por kam përshtypjen edhe në xhirimin e kaluar, një gjë evidentuar edhe nga kolegët e saj. Kjo është pika e dobët e bukurisë. Pjesë pranë që mos të thash, më thash për çmim, thash që mund të eliminohet sa ty të gara, po jo direkt. Këtë nuk do ta përty pasherë. Asnjëherë. Nuk do ta përty dot. Gjona të padrejta më mbrasin, më kanë vrarë gjithëherë gjona të padrejta. Unë kam ditë që e ke vlerësuar. Gjithmonë po tash ti po kupton që ti sa mos më hynë sfidë, nuk qenë nga bukuria. 2 vjet kurs. Shiko, quaje këtë audicion, edhe pse është audicion, është emision. Bukuria ka qenë pjesë e këtij emisioni. Bukuria si raporist eliminon të puntatën e parë midis parës së dytës. Kështu që mos e ka vetëm termin audicion, që u hoq direkt në audicion. Spektakël është kjo. Fëmijët këtu, juria këtu, mamat e gjithçka. Njësoj si do vazhdohet më tej. Hodi. Kjo. Do t'japim pak edhe vëmendje më mas borës, sepse u mutuam dhe fare dhe shprehom më godit. Jo, dhe dija paka shumë që bora këtë pjesën emocionale e ka defekt, nëse mund ta themi. Edhe dija që ndoshta kjo gjë do ta penalizojë. Jo, në momentin që pranon edhe të vërtetën se si është, mendoj është hapi i parë për të bërë ndryshimin. Pastaj bora më vjen keq vetëm që është prek i çik më shumë. Ja. Ajo është dritë. Bora dhe bukuria nuk do t'jenë më pjesë e dance reality show-t të ka mami yll, ku sot do të prezentohen të tjerë pjesëmarës që do të jenë në të njëjtën betejë për të fituar statusin e konkurentit zyrtar. Sot, në natën e dytë dhe të fundit të audicioneve, në sfidë për të fituar statusin e konkurentit zyrtar janë 10 pjesëmarrës. Ata ende nuk e dinë se sot formula e eliminimit do të jetë më e egër se ajo e natës së kaluar. Ndaj juria do ta ketë edhe më të vështirë marrjen e vendimeve sot. Mjafton të shikojmë lotët e këtyre fëmijëve për të kuptuar se sa prekës ka qenë fundi i kësaj nate. Cili ka qenë fati se cilit prej tyre? Do ta zbulojmë pak e nga pak gjatë kësaj nate, që nuk do të nisë vetëm këtu lartë tek sfidat, por edhe një katë më poshtë, tek mamat dhe moderatorja jonë bukuroshe, Ilda. Mirë se keni ardhur te Ka Mami Yll, ju ka Ilda Yll, pa diskutim një rrugë gjatë që do të kemi së bashku, do të jemi me fëmijët, me mamat, për të marrë emocionet live, po sigurisht që është një kohë e gjatë dhe pa diskutim që talentet do dalin në sipërfaqe, unë do marrë mendimet dhe opinionet nga këto zonja shumë bukura që sot janë bërë më të bukura se kur. Pa diskutim kjo është era e tyre e parë, kështu që edhe mendimet do të jenë pak më
më mama të cilat kanë kaluar një rrugë të gjatë me sakrifica për fëmijët e tyre. Kështu që nuk është e thjesht bësh avokatin mbrojtës të fëmijës tënd, por imagjino këtu kur ke edhe mama të tjera të cilat nuk do të lënë radhë. Kështu që unë tashmë do të fokusohem këtu, do të jem e ulur, do të presim edhe çiftin e parë që do të na shoqëroj sot edhe duke marrë edhe mamat për kace. Tashi si që bëhet ditur dhe natën e kaluar, jo të gjithë kalamajt e ka të drejtën për të bërë pjestar zyrtar të Dance Reality Show të Kama Myll. Jo të gjithë nga juve, ne nuk duhet themi numrin për momentin se sa eliminohen, po jo të gjithë nga juve, se mund do ketë të drejtën për të bërë konkurent zyrtar të i formati. Kështu që sot unë kam i shprehë digjeni studion. Dhe pasaja, ata që do kenë fat, do t'i mirpresi skena e madhe që na pret poshtë. Në rregull? Hajde, paçi fat. Suksese. Në sfidën e parë, neve kemi sot këtu, kemi dy bukuroshe dhe talentuara që është Adela dhe Eiza. A i vazhdo me këtë heci, sepse si që kemi thonë, i kalon dhe tyrë dhe trenerët që të bëjnë atë bëja të heci në këshme gjunit të lartë, se ndimon për pulpat. Bukur, pa tjetër, që mos t'i vija bi dhe publikut edhe juris. Nga bëni prezentim, jo vetëm për neve, po edhe për publikun. Për shëndetje, unë jam Eiza Hoxha, jam 12 vjeqë, por unë kam 20 vjetë eksperiencë në skenë. Unë shkruaj dhe kryoj në skenë. Më falë, ti e 12 vjeqë dhe ke 20 vjetë eksperiencë, dhe me thë. Qartë, të kuptova. Unë aktroj dhe këndoj në skenë. Unë prezentoj edhe kërcej në skenë. Unë me të vërtet vinë nga një qytet i vogël si Roskoveti, por unë jam fluturakja drejt hapësirave të skenave të mëdha. Sot fluturova dhe krahët e mi më sollën këtu. Në këtë reality show dance të ka mami yll. Mo më duk një mësimi thonë bukur për mëndësh. Që nga ylli Roskovecit. Kjo shtëpje vogël këtu është shtëpja ime. Kjo këtu është qyteti im. Këtu unë kam nisur hapat e mi të parë. Kursin e baletit e kam nisur që 6 vjetë. Gjithashtu jam pjesë e ansamblit të valës popullore të qytetit të Fierit. Ky qyteti vogël është qyteti im. Dhe unë jam artist jeti. Unë e di që në Tiranë rivaliteti është shumë i madhë. Por gjithsesi, unë jam e pregatitur për të. Kam qënë finaliste dhe konkurente e Top Talent 3, ku shkova djeri në finalin e madhe, gjithashtu dhe në Stand Up Albania. Përveç baletit, kam edhe pasionet të tjera, si që është modelingu, kënga, aktrimi. Në të treja këto fusha, kam marrë çmimet të ndryshme. Kjo shtëpi dhe ky qytet, jam shumë të vegjël për talentin tim të madhë. Unë vërtet jam artiste e këti qyteti dhe të gjithë më njohin, pasi kam punuar vërtet shumë dhe gjithmonë kam qënë finalista. Por këtë herë, synoj fitore në madhe. Për shëndetje, unë jam Jeta. Jam nëna e tre fëmijëve. Ashtu si çdo njeri në moshën e rinis, edhe unë kam pas ëndrat dhe dëshirat e mia, të cilat nuk u plotësuan kur, për shkak të kohës dhe mentalitetit. Edhe për shkak të asaj se unë nuk ndjesha e gatshme. Por nga ana tjetër, jam e lumtur sepse atë që unë nuk e arrita dot për vete, e përcolla tek fëmijët e mi. Ndërsa tani për Eizën jam gati të bëj gjithçka, pasi edhe kushtet janë më të plotësuara. Po që është kjo 20 vite eksperiencë me Eizën, do më thë kushe ka dhëmë të dëshyrin e madhe, nga kushe ka... Iza ka të drejtë që thot 20 vite, sepse Iza vërtet ka që në moshën 5 vjeqare, është pjesë e shumë aktiviteteve, televizioneve, deri më tani. Dëmëse me shdo kush duhet bëhet dikush në televizor, dëmëse duhet tjetë pjesë e televizionit. Synimi familjes tonë, ajo është që ajo tjetë dikush. Unë që jam Adela Maca, janë 11 vjeqe dhe vinë nga Tirana. Po pse vinë nga Tirana ti? Unë jam mami Adeles. Po të ishte për mua, Adela nuk do kishte ardhë asë këtu, asë ndë një kurs kërcimi që kanë dikur dhe tani. Nuk kam ko asë nervar për ta shëqëruar. Nuk ja kam i den fare që zhbën në kurs, asë nuk flasim kur për këta.
është motra ime, ajo që e ka shoqëruar në çdo aktivitet. Ajo e njeh timin bim 100 herë më shumë se unë. Në fakt, sot atje duhet të isha unë. Sikur kam qenë çdo ditë që kam shoqëruar në kurse të ndryshme. Adela është si vajza ime. Ne flasim shumë për gjithçka, më shumë se me mamin e vet. Adelën e ka myll, e ka dritë dielli tezja. Nikur e kisha vetë pasion kërcimin. Edhe nëna gjithashtu, po me sa duket po e transmetojmë të Adela. Adela është shumë e lidhme me mua, më shumë se me t'jana. Edhe na kemi qanë me tezën se është ma e lidhme, po. Edhe na kemi shty për këtë kërcim, i kam thënë Meritës, po deshe ri, po deshe i, me gocën do të merremi na, edhe do të bëje nana artiste. Kishë nana. Do të ndreshi nana, një gërshët më i bije, do të ndreshi nana, një gërshët më i bije, oj bija ime, te ka nana ille. Mami Adelës, thuaj drejtën, do doje që t'ishte tezja sot në vëndin tënde apo ti? Po, tezja. Tezja? Tezja, kështë. Jo ti, po pse nuk erdi tezja? Po ishte kjo fermati të ka mami yll, prandaj tezja nuk erdi. Gota e shijuat performanca? Ta. Në një kërcim, dhe të themi kontemporan, ma ajsa pash nga interpretimi që u bë, nuk ishte atë shijen e sfidës. Në momentin ku performonte njëra, tjetra ishte pozicionuar në pozicionin e tretë dhe vetëm rinte dhe shikonte. Duhet kishte një lloj harmonie, që ne ta kuptojmë që të vinde ta mamë si sfidë. Nuk erdi si sfidë, erdi shumë statike. Nga të dyja jo, do më thonë edhe nga Adela dhe nga Eiza. Pasaj përsa i përket Adelës, po e them që më pëlqeu më shumë, ishte në ritëm e muzikën, lëvizjet ishin shumë të përshtatura në performancë, edhe me muzikën ishe
Gjatë gjithë kohës i vje pas shumë bukur, gjë që më pëlqeu, ndërsa tek Eiza pash më tepër interpretim pantomimik, u mundove shumë të fusje pantomimën brenda dhe të humbi situata në lëvizje. Mua kështu më erdhi. Ti e shijove kërcimin? Po, shumë. 100%? 100%. Je e sigurt? Po. Normal që do thuash. Po ti Adela? Po. Je e sigurt? Po. Nuk shoh sigurisht të sytë tu sepse i pulson qerpikat. Je kështu do nuk. Megjithatë, okay. Kesi, kushtu duk më afer syrit tënë që ishte më, po themi, disi më mirë? Mendoj se ishte më mirë Eiza. Pse? Sepse kishte shumë interpretim, dërsa Adela kishte shumë frikë, gjatë gjithë kohës ishte, o po, ta bëj këtë lëvizin apo jo, nuk pash interpretim fare, dhe Eiza nuk është të kishin ndonjë ndryshim të madh, po pak fare Eiza, dhe në emirat këqinjve. Emirat këqinjve e kishe fjallën e keqja më e vogël. Po Eiza? Jo, mendoja se çfarë lëvizje do të vinte më pas. Fiona? Në fakt të dyja ishin barabarta. Eiza kishte më shumë interpretim. Adela më duk më shumë mirë muzikalisht. Asnjëra nuk ishte krahasim force. Sepse dyja nuk ishin. Kush është pika më e fortë e Eizës, sipas te interpretimi? Do të thonë në këtë numër që ti sapo pe, të duk Eiza si një aktore që lëviste në skenë apo si një kërcimtare që aktronte? Një aktore që lëviste në për skenë. Ti je dakord me këtë gjë që thash Eiza? Jo, as pak. E tha shumë të. Ska gjë? Jo, e kam e mendimin e Fionës. Nuk jam as pak dakord. Pse? Për gjitha jo që bëron aty, do me thënë, ishte vetëm se po aktroja unë, vetëm se me trup dhe jo me fjallë. Pa. O? Pa. Për gjitha ishte bëron aty, apo ska gjë se e dini ju që aktroju, ne dhe keni marrë që Eiza vetëm aktronë, aktronë, aktronë dhe zdi që të bëja zi tjetër. Ashtu më duk mua, që problemi ka këtu? Atë problem që kam. Po, mua ashtu është mendimi im, që problemi këti, mua ashtu mendoj. Okej, okay, po mendoj për mua ti? Po, për ty. Atër duhet kesh një mendim që mua të më pëlqej. Po, ka, si s'ka. Nuk ka lidhja, ajo është mendimi asaj. Është një mendimi asaj. Mendim që të bindi. Sigurisht, po duhet të jetë me argument shumë të fortë, sot argumenti asaj duhet të jetë më i fortë se joti ose dha në sjellje për sa i joti më i fortë se asaj. Dhe nuk është të thonë që do të pëlqej mendimi i saj ose asaj mendimi i yt, por ke drejtën ta thuash mendimin tënd. Do ta meritonte Adela apo Eiza të ishin pjesë e kësaj gare? Jo. Jo. Ti Megi, si mendon? Jo. Kimber? Jo. Casey? Me radhë, gjithë. Jo. Jo. Adela. Unë mendoj se do t'a fiton të Eiza. Pas njëra. Sokët, me sa duket, ma, mendoj që duket të jenë pjesë ekipin dhe rinë fond. Po. Mendimi tyre gjithsesi nuk është drejt që të gjitha thanë jo. Duhet të thoshtë pse aq keq ishte sa për të thënë jo. Unë kam besim se Eiza çdo gjë që e merre, çdo gjë që i futet, ja del. Adela, çfarë mendon ti me që ti nuk u lakove fare? Për mendimin tim, mendoj që unë isha më mirë se Eiza, sepse nuk varet vetëm interpretimi që tha Fiona, ka interpretim ajo, po du të ketë dhe forcë. Ti kishe forcë më shumë se mua, do të thuash? Po. Ku? Në kërcim. Sa do i thoje Adeles ti në këto momente? Që forca të ka mami ju, suksese në jetë, kudo. në lëvizit që bërë e ti, forca jo ishte zero. Kaq. Kujt për i drejtohesh? Adeles. Edhe Eiza nuk është se kishtë ndonjë forcë të madhe. Po mund të them pak farë më shumë se Adela. Tani, kam përshtypjen unë që ofshe ka buar që kjo lloj interpretimi nuk do të dajë shumë forcë se sa stil. Nuk ka nevojë sigurisht. Do të thënë, unë mendoj që është çështje stili, se kjo nuk kërkon në një forcë shumë të madhe. Çdo lloj teknike ka forcën e vet. Nuk mund të ndahen në forcat në teknik. Teknika jazzit ka forcën e vet, jo, peshën e vet. Po i mëshojnë elementit forcë, domethënë. Është për mua është e shprehur gabim që kapeni me forcën. Sipas jush, Adela kishte elemente më pak apo më shumë se Eiza? Elemente në kërcim. Më pak. Më pak? Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet.
Ajo, dhe të mbetemi të forca. Çdo teknik fiksojni mirë, ka forcën e vetë. Eza të kanë thënë që ke një zë shumë të bukur, shumë të rreqës? Unë jam në kurs këngë për këtë popull. A, pra ndaj, më bëri përshtypje mua. Mund da improvizosh në një këngë të bukur? Ta dëgjojmë zërin tënd kështu live. Moj e bukura, more, si të lashe mës të bash, si të lash, si të lash, si të lash e mës të bash. Mjafton, në regu. Mua më emocionoj më shumë zëri ju se sa kërcimi ju. Këtë do thoj edhe unë. Të dyja erdhen kështu në format e tyre të ndryshme, Eza më protestuese, si më thënë atë balad, ndërsa Adelën do ta përkufizoj ishte më poetike edhe me një botë brëndshme, kështu që janë shije të ndryshme dhe përqasje të ndryshme. Për mua, mund të thoja ishte më e përqasur, si më thënë, optika ime tek Adela, se ishte më poetike. Ju uroj fat edhe bëmi gati për ndryshin e radhës me Krisin dhe Enisin. O zemra vogël. A e mbani mend këtë momentin kur Liana, lupsja e vogël, hyri serbes-serbes deri tek Juria edhe natën e kaluar? Këtë e kanë kështu si Hajmaliun, është kjo është lezeti i akademisë. Dhe ja ku është edhe sot me ne. Qa po pinti? Pa e s'ka fillu spektakli, që është kërqime. Po jo, por mua ashtu është ajë, është mendimi. A ke ngrënë gjë, ke ngrënë? E, mirë, okej. Okay. Sot nuk të ne kërkosh në një gjë për të ngrënë. Pse erdhe këtu zemra? Për të kërcyer. Ti të kërcesh ti? Ti? Ti, je sigurt? Pa. Mirë, shijoj atë lëngu la vita aty dhe do të them pastaj atë kërcesh. Ndërkaq, fëmijët e tjerë duhet të vijojnë sfidat mes tyre. Kristi nuk jeton në Tiranë, ama mami i tij se ka fare problem që ta shoqëroj çdo ditë në këtë sfidë. Ashtë kërësimtar i mirë, por shpirtin e zemrën e ko në fshat këtu me ne. Ndërsa historia e Enisit është krejt ndryshe. Të gjithë i kanë mamat këtu kurse unë jam. Albi ka thirrur për sfidat e radhës Kristin dhe Enisin. Le të njihemi më parë me profilet dhe historitë e tyre. Përshëndetje, unë jam Enis Farruku, jam 11 vjeç dhe vim nga Tirana. Jam djali dëshiruar i mamit. Jam një kërcimtar i fort, po dhe veten e mbaj shumë fort. Juri si thash që s'kam frikë, por në të vërtet kam pak. E di që do ta kem të lehtë sepse të gjithë i kanë mamat këtu kurse unë jam. Mami im punon në spak, dhe për këtë arsye nuk mund të shfaqet dot në ekran. Ajo zgjodhi që shoqja e saj e ngushtë, Desi, të më shoqëronte mua në këtë sfidë, sepse në fakt Desi është nëna ime e dytë. Ajo më ka njohur që foshnje, më ka shoqëruar kudo, edhe hapat e parë të kërcimit i kam bërë me Desin. Dhe në fakt do ishte ai sigur me Desin, sepse ai është shumë shkathët, e bukur, e gjatë dhe vishet shumë bukur. Me Desin do isha shumë i sigur se do më mbronte shumë mirë. Por as këtu nuk më heci mirë, po prap mbeta vetëm, sepse Desi u sëmur dhe nuk mund të lëvizi dot nga krevati për ca kohë. Unë do ta mbroj veten time vetëm, sepse dua të marr pjesë në këtë sfidë. Ndoshta mami mund të jetë pas kamerave, por ju nuk mund ta shihni dot kurrë. Do të përballeni vetëm me Enisin. Jam i sigur që doja dalë. E jama Enisit është punon në SPAK, si më thënë është në procesin e vetingu, kështu që nuk mund t'i të pranishme për arsye të punës. Përshëndete, unë jam Kristi Lula, jam 12 vjeç, vim nga Laçi. Nga Laçi? Vim nga Laçi, me origjinë jam nga Shkodra
dhe besoj se unë mund ta mund Denisin në këtë sfidë. Sigurisht se një shkodran tani i ban. O Krisi, besoj jeton në një shtëpi të madhe në fshat, rrethuar me kafsh? Po. Çfarë kafsh është ka aty? Dele. Jo. Është nëna ime, tjetra është Vjera dhe njërë ka e Vjerës. Ne kështu e kemi zakon, jetojmë gjithë së bashku, gëzojmë ditët, çdo gjë shijojmë, punojmë, bashkë punojmë në gjithë shka në të përdiqme në tonë. Dhe është shumë knajsi tjetosh në familje shumë të malle. I kam shumë bështetje, sepse unë çdo ditë zgjohem herët në gjesë, gatuaj diçka shpejt e shpejt, duhet t'iki, se kam dhe tre fëmijë dhe duhet t'shkoj në punë, vazhdoj, unë punoj në Tiranë, punoj në Përrethe, kudo që në trasin, kanë nevojë për mua. Dhe ato i kam mbështetje, sepse unë i loj fëmijë pa marak, për çdo gjë i kam mbështetje. Unë merrem me mjekësi alternative, shkurtimisht masazhe, kupa, shushunja, dhe është diçka e trashëguar nga mamaja ime, që ajo dhe sot, që është 76 vjeqe, akoma vazhdojnë të bëjë këtë profesion. Është një profesion shumë i bukur, sepse ti i dhuron shëndet njëriut, dhe është shumë knajsi trashëgimi që kam nga mamaja ime, dhe do ishte shumë knajsi e male që unë të trashëgoja edhe unë fëmijëve të mi. Unë kam 28 vjeqe që merë me masazhe dhe me këtë profesion. Dhe fëmijët, Kristi bën kupa, Klajdi bën masazh dhe kupa, dhe Adela ka dorë. Mase është fëmija im dhe më duket mua, po ka dorë magjike, po të i bëmi dorët në kokë. Kristi, babajnë ka muzikant, i ka pëlqyer gjithmonë të kërcej në përdasma, gëzime, kudo që shkojmë, ky është i pari në valle, e dashuron kërcimin, është shumë fëmijë energjik. Kristi t'i pëlqen shumë kërcimi, edhe dëshira tina është me shkua kërcimtar në Tiranë. Ashtë kërcimtari mirë, për shkirtin e zemrën e ko në fshët këtu me ne, se i ko fshët e veta, dhe një për gdhel, për të shirë më orë të shkia për një për gdhel, i dë shumë. Pata, pulla, ko fshët e veta që i ko personale. Po mirë, ti jam kurioze, vjen çdo ditë për të bërë, për të stërvitje këtu, për të përgatitur nga Laçi në Tiranë? Po. Po shkëgja sakrificë? Lodhesh? Pak. Kërket diçka me pasion. Po pse gjithë kjo sakrificë? Pse? Sepse kam talent kërcimin dhe duat të vazhdoj. Asjerë si ka munguat dëshira, asjerë unë gjithë dit e pysma me o lollë, sepse a i bën gjitha të kilometra për tarë, se vjen nga Laçi gjithë dit. Para dy net dhe unë kisha një rritë smurë edhe më desh të kthesha, edhe i thash, do vish mami, jo ta i këta, unë do rri këtu të shpia, që kena dhe një shpinë të Tiranë, një kam marë për atë për biles. Edhe ta do rri këtu, thas, unë nesër do shkoj në rarë, tha, luj mensh në trafik, ta, unë pa tjetër du t'jem nesër, tha, të produktin, po, është zgjohet dhe flenë me atë dëshirë, dhe më thonë, gjithë do di. Po t'jenis? Po, duhet bëjmë primo balerin. Primo balerin? Po. Në ndot, aji du t'bët balerin i parë, primo. Ma ambicios, dhe më. Dëshë në të bëjmë primo balerin. Oke, atëre, na e tragoni të gjë dhe le ta shohim se sa primo balerin do bëjnë në të ardhmen tuaj. Kështu që dorëzoni mikrofonet dhe bëmi gati për sfidën.
S'ma thiti mua, të fash. Kristi, ktheo qik mbrapa? Ktheo pak? Pas ke brokupa, oke, okay, dhe gu. Si me ndonë ti Enis në këtë sfid, ishe ti më mirë se Kristi? Po. Po ti, Kristi? Unë mendoj si isha më mirë se Enisi. Oke, okay, po pse? Sepse isha në ritëm, ndërsa Enisi kishte televizor edhe të shkatruara, ishte jashtë këngë. Po ku e pe shkatrimin ti, ma? Se bra fare atë. O, Kristi, kush më thuaj një të mirë të Enisit kura i kërcen? Çfarë pëlqen tek Enisi? Vetëm energjia. Energjia. Po defektet e ti kush janë? Nuk i ka lëvizjet fare të prera, nuk kuptohet fare në lëvizje. Nuk kuptohen, lëvizjet e di ka më të prera se sa ty njëherë shumë. Nuk i ke dhe nuk të kuptohen fare. Po, kuptohen shumë. Po nuk të kuptohen pra. Po ti nuk e shë vetën, ke pasqyrë atje. Po, e shokë, se ndjej. Po si e ndjen? Po ndjej, ore, se si kërcej. Kristi, përveç se... Kallësh. Falim dhejt, lau të dua shumë. Përshëndetje, unë jam Valbona, nënë e dy vajzave, Kimberly dhe Stacy. Kimberly është 13 vjeç, kurse Stacy është 20 vjeç dhe studion dhe jeton në Greqi. Profesioni im është mësuese. Duke qenë nën dhe mësuese, është në të njëjtën kohë edhe privilegj, po edhe një detyrë shumë e madhe, pasi ne edukojmë brezin e ri. Arti dhe bukura më kanë pëlqyer gjithmonë dhe kanë qenë dhe pasionet mia kur kam qenë vogël dhe duke qenë që i kam vlerësuar shumë, kështu kam ushqyer dhe vajzat e mia që dhe ato ta vlerësojnë artin dhe të bukurën. Kur kam qenë vogël, më pëlqente shumë të kërceja dhe kërceja çdo ditë në shtëpi. Kur mbusha 6 vjeç, mami filloi të më fuste në kurse të ndryshme kërcimi dhe një ndër këto ishte danci sportiv, ku mësova disiplina të ndryshme. Dhe nga që ndija shumë mirë veten në kërcim, e vazhdova me ngulm këtë rrugë. Më pëlqen shumë skena dhe kam marrë pjesë në konkurse të ndryshme, në sfilata dhe në një ndër këto sfilata kam fituar Miss Children Albania 2018. Kur kam qenë vogël, mami po më tregonte një histori, po më lexonte një libër dhe unë nuk e kisha mendjen fare, thjesht po mendoja sikur isha në një skenë shumë të madhe dhe po kërceja. Gjithashtu më pëlqen shumë artet, edhe pse mami nuk ka lënë kurs pa më çuar. Është e vërtet, unë vajzat e mia i kam ndjekur në shumë kurse të artit dhe të sportit, pasi qëllimi im është që ato që të vogla të edukohen me artin dhe me sportin, sepse arti dhe sporti kanë disiplinë, kanë rregull dhe kjo mendoj që do t'i bëj ato individ më të mirë. Dhe arsyeja pse unë Kimberlyn e kam sjell këtu është që ajo të provojë shpirtin e garës. Pak më qetë Kimberly, o, kam përshtypjen, një natyre... Është e vërtet, është natyre qetë, është natyre shtruar, ka një botë shumë të pasur brënda. Me gjesh më vogla shtëpisa, më vogla shtëpisa, është dy djemë të janë të rritu. Për ju? Për ne nuk e di, është knarësi shumë e madhe, për gjitha rritjet që ka deri tani, po edhe për vendosmërinë e Megit, aftësitë e Megit, se ne themi se Megi ka aftësit për shumë e shumë. Edhe kërcimin që e ka plan të parë Megi, edhe çfarë dëshiroj Megi, po këto ka në plan të parë. I'm not afraid to lose.
mendoj se ishte më mirë Kimberly, sepse Megi, nuk e din, donte të bënte shumë gjëra, po që s'bëri asgjë. Ishte shumë e shkatruar në ato që bënte dhe më pëlqeu më shumë Kimberly, sepse ishte e saktë në ato që bënte. Edhe pse kishte më pak lëvizje se sa Megi. Megi ndoshta nga që e pa që ishte më fort të Kimberly dhe u shkatrua komplet, nuk dinte çfarë bënte. Kaq. Mbra ato që desha e para, e dyta. Po normal ato që do ti do bësh sepse nuk do dash ato që do bëj unë. Dhe bra ato që doja. Kisha shumë mirë. Po. Dhe e dyta, domethënë thet që Kimberly e bën te lëvizjet më të qarta. Kjo muzikë ishte fort. Çfarë lidhje ka? Ka lidhje dhe Kimberly ishte me lëvizje të qeta, jo, si ku pa bënte klasik. Në qofë se është kërci, ajo, muzika e fort, ti duhet shkatrohesh komplet? Po, në ashtu duhet të bëj. Po ti ashtu do, normalisht që ashtu do duash të bësh, sepse është trupi jotë, mundja jote dhe normalisht ashtu si do ti do e bësh, si që dua unë. Po pra. Okay? Po. Po pra, po në qofë se ti e bën vetëm kërcimin për vetën tënde dhe neve tjerve njerëzve që nuk, që e shoj, nuk i pëlqen atëherë mund flasësh. Se mendon ti, Megi, që këta nuk të nominojnë ty në sensin nuk janë proteje. Pse mendon? Sepse duan bën show, do të thonë të hapin debat kot edhe pse jam unë jam më mirë. Do të thonë mendon që ato thon atë që nuk mendojnë. Po. Nëse ti i thua vetes që jam më mirë, atë le të ta thonë të tjerë që je mirë jot ti vetes tënd, okay? Po, unë shfaq çfarë sa munda dhe tani. Po, po nuk ishe fare mirë, ishe shumë dobët, okay? Isha më mirë. Nuk ishe mirë. Isha. Fare, atëherë le të marrim ndihmën e tjerëve. Para Fionës me që para Fionës i sekond çfarë do thotë Eliana? Po. Po Eliana? Megi kishte më shumë elemente, më shumë fort. Po? Po. Po, qëfar, që i ha, qëfar po? Qëfar? Kishte më shumë elemente Megi dhe më shumë fort. Se po. Kimber? Po. Oke, okay, nuk ka replik me Eliana, se ka imunitet tjetër. Oke, okay, Fiona? Më pëlqeu më shumë Kimberlin se sa Megi. Ishte më mirë muzikalisht. Kishte më shumë fort se sa Megi. Megi u shkatrua shumë. Donte të bënte gjëra shumë të bukura, por që u shkatrua shumë, pastaj shkatrimi i saj ndoshta vjen si pasojë e forcës, që sa e shkatruar ka pas forcë të tepruar. Po, forcë të tepruar. Nuk është se ka pas Kimber më fort se sa Megi. Por forca e saj kaloi në shkatrim total, domethënë edhe interpretimi ishte shumë keq, nuk më pëlqeu fare. Interpretim nuk kisha interpretim, domethënë. Jo, kishe, por mua nuk më pëlqeu. Ishte shumë i egzageruar. Po ashtu do ta bëj unë interpretimin. Ua, po ashtu si bëj çfarë të duash ti, moj vajz. Ashtu do bëj unë çfarë dua, po ashtu do ta thuash. Apo të bëj ato që dua unë. Unë ashtu do ta bëj interpretimin, do ta bëj të egzageruar. Gjithsesi mendoj se të dyja gocat ishin shumë të fuqishme, por Kimberly ishte më e fokusuar dhe ishte më sakt dhe ishte shumë e sigurt me vetveten, me veprimet. Po, sigurie kishte Megi sipas jush? Megi nuk është ajo çakortua pak, ja. Iku pak nga ritmi, ja. Të thuash. Se ndoshta nuk jemi ne me vlerësuar atë kuptimin. Po, gjithsesi juria është ajo, po po them me syrin. Po, jo pas sigurie Megi, ato nuk e pranojnë. Më pëlqen që janë të dyja në sfidë, se duket që janë në të njëjtin stil, ama ne flasim si amatore, nuk flasim si profesioniste, por dhe unë mendoj që po, diku edhe ne më japim një opinion. Kimberly ishte më e saktë edhe ato kërcimi më i koncentruar, ato lëvizje duke së shkojnë në atë ritmin e dur. Kurse Megi është shumë mirë sepse janë të dyja në sfidë, por ishte pak më e hallakatur nëse mund të përdor këtë term në atë kërcimin e vet. Mendimi është im është sepse të dyja vajzat ishin shumë mirë. Më pëlqyen të dyja, por Megi më pëlqeu në mënyrën e komunikimit. Dhe më pëlqen në atë mënyrë se si ajo ditë mbrohet. Ndërsa Kimberly mbas është pak më e tërhequr në mënyrën e prezantimit dhe të oratorisë, por në kërcim më duk pak më mirë, gjithsesi. Mua më bëhet shumë qefi dhe këtë dua të them, që tu jemi në një sfidë kërcimi. Do më thënë, është edhe sfida pjesë e kërcimit për të mbrojtur, do më thënë, vetën, por ama kërcimi në fund fare është ajo që për çfarë jemi në këtu. Dhe prandaj Kimberly do flasi vetëm e veprima, do më thënë, sepse është natyra e saj ndoshta që nuk do më thënë, edhe ta lëndoj tjetrin, do më thënë, mënyra se, dhe prandaj, do më thënë, mund ta ketë edhe këtë tërheqjen, këtë stepjen, pasi është fëmi shumë social dhe shumë e dashur, edhe kjo ndoshta e bën atë që tjetë pak më dhe të rejqë, por janë veprimet e... Por fletë me gjuhën e balit. Me gjuhën e balit, dhe unë e di, du me thënë që Kimberly kur është tjetër kur fletë, dhe është tjetër kur është në skezë. Unë di them që juve në përgjithsi keni një energjit pa parë si brez,
gjë që unë nuk e kam hasur edhe në fillimet e mia të karrierës me balerinat që kam pasur. Mbi lezën kon tënde ri sikur ti kërseje dikur për trupën që unë drejtoj atëherë. Se keni pas adrenalin? Adrenalinën e këtë brezi po mendon që po vjen. Për këtë po flasë pra, për ja. Ju keni pasu adrenalin lejlekësh, ku di gjahë, këshu, okej, okay, madhe krashu, gjatë. Unë di që kam pas një adrenalin prej panteret të zezë dhe vazhdoj të akem akoma dhe më shumë. Unë kam përshtypje që gjërat që lenë gjurëm në jetë, i lenë gjurëm për jetësisht edhe do mbashin mëndë, por unë me thonë drejtën, në brezin tuaj atëre, edhe që kam vjuar dhe më pas, nuk mbaj mend elementet talentuar si po përkojmë me këtë lloj brezi. Kështu që ndashët vijnë natë, ty ndashët vijnë natë. Jo, më vjen natë se un kam ndetur shumë pak në trupën tënde. Që do të kishe ndaj më shumë çfarë të thoshte? Jo, do kisha më shumë kohë për të më njohur. Por një vit ishte pak. Di që dhe brezi jon ka qenë ulërim. Ti përshëndesim çik atë brezin që sapo e shave, ta përshëndesim pak. Po më vjen keq, po nuk shava asnjë brez. Këtij brezit këtu, që është aktualisht, e juve t'i merit të keqen dhe të kuqen. Unë di them që ky është një brez që kërcej në të vërtet, ndërsa brezi ju e atere më shumë ishë një brez pozaxhinj, sesa një brez më shumë që prodhon të kërcin të vërtet. Ne kemi shën një brez që kur dinim në skenë, ne dinim në skenë dhe hanim të skenë. Për balerin që jeni ju të dy flisni gjithashtu shumë. Nuk po ma merin dhe mua. Jo, jo, ne me të shi jemi... Do mbrojmë tani, sepse po, jo, mbrojmë, nuk mund na sot ne bënim poza bukra. Po ti mos e merr, po më ashtu ishit. Po jo, pra, po se s'është ashtu, është mendimi jo, po varet me çfarë këndë vështrimi e ke parë, se nuk është ashtu. Po këndë vështrimi të një fjallë dinako, ne për ha, ne përpinim skenën mo Albi që është këmë mua beta, ashtu të lutam shumë. Po përpirje skenën, po ku? Tani ta deja, shi, vazhdojnë të ngrej dorën, do të flasim. Mund ta them dhe unë diçka për Megin dhe për Kimberly. Po. Atëre Megi si ishte duke folur çfarë me Casey, nuk do të thotë se është muzika e fortë duhet të shkatrohesh, se kjo po. Varet nga muzika, nuk do bësh ti më shumë ndushtrime të lehta, ndërkohë që jo, muzika është e fortë. Ti mund të kërcesh me forcë, po nuk do të thotë se duhet të shkatrohesh. Por çfarë e përdorni shkatrim, fjalën shkatrim? Kam përshtypjen e keni fjalën për lëvizje të çrregullta. Apo jo? Të çrregullta kur forca është më e tepër se ç'duhet, fillon okay. Shkatron lëvizjen. A e shkatron lëvizjen në vetvete. Okej. Okay, mirë, me që unë s'bëj belet. Mendimi im po e nis unë është që, domethënë, kur pretendoj që Kimber është një vajzë që e ka qef sfilatën, pasarelën, që automatikisht e ke publikun dhe shumë afër, një nga kriteret kryesore është çfarë është në pasarelën sfilat, është komunikimi me njerëzit. Ishte një gjë që unë nuk e pash në këtë kërcim, do nuk ta pash asnjëherë portretin tënd, do në raport me Megin, më merrte një Megi me një fytyrë më të pastër, më të buzëqeshur dhe më e lexuar. Kimi nga flas nga busti e poshtë, me ca konture të mira, e kornizuar, okay, por s'të lexove, s'ali të lexove në portret. Po risi. Brezi juaj. Për te diskutimit që bëm së bashku me profesorin tuaj të nderuar. Mund t'jen dhe jo i nderuar, s'ka problem. Për mua do mbetesh gjithmonë i nderuar. Faleminderit. Okej. Unë e shijova shumë performancën tuaj. Kishit një kimi fantastike të dyja, që kur jut në skenë. Më erdhi shumë mirë, e shijova, kishte emocion. Dhe ajo çfarë më pëlqeu dhe veçova nga performancat e tjera që pash deri tani, nga sfidat e tjera, ishte që dhe gjatë kohës që po themi Kimi rinte jashtë dhe ti performoje, ishte brenda performancës. Dhe kur u fuste, të njëjtën gjë bëtë të dyja, u futët shumë bukur, dolët shumë bukur. Pra shijova një sfidë të vërtetë, me një forcë të vërtetë në teknikë, po ashtu dhe në emocion. Edhe nga pjesa pantomimike, të dyja ishit okay për mua, nuk di të veqoj, ndoshta do kisha veçuar pak sensualitetin që e përfshiu... Feminilitetin. Mua më dha sensualitet, lëvizja, mimika... Feminilitet. Pantomima e ftyrës... Feminilitet. Të Megit, më dha lëvizje te për sensuale. Jam dakord me ty përsa i përket Megit, dhe më thënë që Megi ka një buzëqeshje fantastike dhe për mua përdore sa më shumë tjetë mundur. Dhe më thënë, ka ca momente që mbase nga që të përfshin kërcimi edhe forca e kërcimi ti e humbet atë buzëqeshjen. Për mua mos e humb asë një moment.
se të shkëlqen gjithë fytyra dhe ajo e bën shumë të bukur. Në momentet për shembull që se kishe disa momente që nuk të lë më të mbarosh, po më hajde bëjmë një duet, s'më të lë të mbarosh. Po merrja fjalën mos kaurën me vonë këtë gjë. Tani kushta marrë, e kupton. Dhe që po të ishe në emisionin tim do të kisha masakruar. Çfarë ti bëj që jam e ftuar te Albi se të betohem. Shpirti, e ke buzëqeshën të papar, përdore dhe mbaje gjithkohës. Kimberly, me thënë të drejtën, të kam parë në prova, edhe më ke emocionuar më shumë në prova. Nuk e di pse kishte diçka në prova që nuk e ka pasot, nuk e gjeta sot. Është e vërtet. Nuk e di, nuk ta shpjegoj dot se si jam kompetente, por ama më dhe një emocion në prova që sinqerisht u rënqeta dhe më pëlqeu shumë edhe u kënaqa shumë. Nuk e di pse s'ma dhe sot. Nuk e di, mbase e kishte edhe nga emocionet, nuk ka asgjë të keqe se të gjithë kemi emocione, emocionohemi. Dhe mundet që kamerat, gjithçka që ndodh, ty të ketë ndikuar. Pak e nga pak, po i afrohemi këtij momenti kur do të kuptojmë se kush ka derdhur lot prej gëzimit e kush prej mërzitjes. Por, kemi edhe 4 fëmijë të tjerë në sfidë që kanë gjallur jo pak debate. Të paktën t'jap një argument që ta mbush me një kot. Nëse ta mbush me një gjë. Të bëhen gati në sfidë Kesi dhe Fiona. Përshëndetje, quhem Fiona Mata, jam 13 vjeç dhe jetoj në Tiranë. Shtysa ime e parë ka qenë gjyshi i cili ka ndërruar jetë. Dhe për shkak të atij unë nuk kam hequr dorë nga kërcimi. Nuk ishte për mua, Fionën do ta ndërprisja nga momenti në moment nga kërcimi, sepse unë mendoj që nuk ishte zanat i duhur për Fionën. Po kur e shikoj që Fiona e ka me kaq pasion këtë sfidë, mendoj se çfarë mëkati do kisha bërë vitet përpara që doja ta shkuputja. Pikërisht në ato kohë baba im ndëroi jetë dhe po ta kisha shkëputur Fionën nga kërcimi, sikur do shkelja amanetin e ti. Ishte pikërisht ai që e përkrau në këtë rrugtim deri në ditën e fundit të jetës së ti. Gjyshja e dimë mungon shumë, ama në shtëpinë time gjyshërit nuk mungojnë. Jetoj një familje të madhe ku përbëhet nga gjyshi nga babi, gjyshja nga mami, mami, babi, vëllai, në që më mbështesin shumë. Unë nuk e di si do jetë Fiona në kërcim, po një gjë jam e sigurt që nuk do të bëj syni tërt në debate. Në këtë drejtim, shqyrë që nuk më kanë gjarë mua, se unë jam tip që prekëm shpejt dhe nuk i bëj ballë dot debateve. Kurse unë di ta mbroj mirë veten në situatat ku ndodhem, e sidomos ku më bëhen padrejtësi. Përballem deri në fund, do të më shihni. Unë jam Cecilia, jam 13 vjeç, studioj në shkollën e baletit dhe jetoj në Tiranë. Konkurentja këtu jam unë. Jam marrë me kërcim që e vogël dhe vazhdoj të merrem seriozisht. Sa po kam mbaruar klasën e 6 në shkollën e baletit. Jam fokusuar tek arte dhe më pëlqen piktura. Por dashuria ime më e madhe është baleti. Dëshira për baletin ka nisur që herët në Kopësht. Aty bëhenin aktivitete të ndryshme ku i organizonte zysha e baletit. Zysha e baletit vuri re këtë aftësinë dhe më futi drejt kësaj discipline. Por dhe mami ka qenë një faktor shumë rëndësishëm në këtë zgjedhje. Mami është mbështetja ime më e madhe dhe shumë rëndësishme në këtë sfidë. Pasionet që ka Kesi sot kanë qenë të mia dikur. Në fëmijëri kam pas dëshirë shumë për muzikën dhe për kërcimin. Ku kam qenë pjesë edhe shumë aktiviteteve që organizonte shkolla 8 vjeçare dhe gjimnaz. Por siç e dim të gjithë, 97 një vit shumë i vështirë, ku mentaliteti i asaj kohe më bëri që të stopoja ëndrat e mia. Tani pasioni i fëmijëve të mi është pasioni im. Jam munduar t'u aplësoj gjithçka fëmijëve të mi. Madje Kesi më ka kërkuar edhe një vllaz të vogël dhe ja tek e kemi ja bëra, si duket do na e bëj edhe këtë balerin. Tani unë jam me zyma mafe që po të kesh një aparat tensioni, nuk e të kurse ta më tullet, sepse janë të dyja super të emocionuara, edhe me zyma presin që të sojnë performansën. Tani, nga e të rote, kërsojnë kërshës me kërshurelja. Kërshë me vërtet, unë brëmë s'kam fjetur edhe gjumë, nga sikleti që kam pasur, do me thënë. Sepse, jo, kam pritur gjatë, do me thënë që Kesi që përthej, edhe kam shumë besim të Kesi, shumë. Më thuaj diçka për Fionën. Fionën si uroj suksese. E do mami shumë. Ka mami yll. Ka mami yll,
Vazhdo kështu se e më mirë. Kesi gjithmonë, Kesi dhe Fiona ashtu, domun edhe këtu poshtë stërvitet ashtu, është gjithmonë stërvitet ashtu para pasqyrës, edhe në shtëpi ashtu stërvitet gjithmonë para pasqyrës. Bën prova para pasqyrës. Po në fakt keqësisht kam pasqyrë. Ku s'ke pasqyrë? Pse? Për shkak sepse shtëpia është pak e ngushtë, është e madhe, por që është e ngushtë, edhe për shkak të saj. Po m'fal tash, okay, dakord, po. Ku krifeni juve ose babi ku ku i ruan mustaqet, do thoshë s'ka mustaqe, po. Mjekrën. Mjekrën, që e bën si çok dere, tak tak, s'është e mjekra me shtëpi. Nuk rregulloni para pasqyrës. Para pasqyrës, po, dua një pasqyrë që të jetë gjatë, që unë ta shoh veten se si kërcej. Më sish kjo puna pasqyrës. Kjo e ka shumë qef, që të ketë një pasqyrë të madhe, të shikoj veten ku kërcen, por për momentin nuk e ka. Do mundohem. Po do të madhe, e do sa faqe e murit të shikoj veten si në akademi. Po fiton, nëse fiton, besoj një pasqyrë meriton. Patjetër. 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 Po ti ke pasqyra sigurisht. Okej, dakord. Bonë gati. Ishtë marrë me balet që në moshën 3 vjeç. Edhe tani të më të nduam të marrë më të frutin e Kesit. Mbas shumë vitesh. Një emocion që nuk e këshim provuar ndoj herë. Emocioni më i bukur. Ishte për... Nuk e drejton ti programin. E drejton o Ilda Bejleri. Edhe Sinan Zeferi. Dhe gu. E më ju pëlqeu? Vetëm mezës, jo. Po, sigurisht më pëlqeu. E kush pëlqeu më shumë? Më pëlqeu më shumë Fiona. Po pse? Ishte më prerë, më energjike, më me forcë. Kishte shumë pasuri lëvizjesh. Që shumë se kisha fajnë? Jo, i kishte po, Fiona i kishte pak më shumë se sa ty. I kishte më shumë se... Okej, është mendimi im. Mund të them që dua. Gjithmonë është mendimi juaj, nuk është i tjetër, pa tjetër. Po, që mendonë Kimi për të gjitha o pa? Nuk është se kishin shumë ndryshim nga njëra tjetra, thjesht mu duk pak më shumë Fiona afër muzikës se sa Kesi. Po që të dyja më pëlqyen. Nuk është se... Nuk ishin ndryshim të kuptim që ishin këshu të ngjashme në çdo gjë? Po. Pse ato vetë ngjashme nuk janë, a? Janë... Të kundrazi janë, kaq të ndryshme Të ndryshme totalisht fare.
Çfarë mendon për këtë gjë? Kristi. Mua më duke njësoj, por pak më shumë me pëlqeu Casey. Pse? Kishte më shumë energji. Po që energji kishte dhe Fiona? Pa fund. Thu një gjë që bie në sy. Energjia Fionës si kur ishe boksiera, të shukër se evo. E ndjente muzikën, jo se Fionda nuk e ndjente, por... Por kjo edhe kjo e ndjente. Tek ato bitet i bën të me mirë levizjet. Kush? Casey. Casey. Je dakord ti Fiona? Jo, fare. Pse? Unë isha me mirë se Casey. Miles, argumenti tim duhet i kotë. Siko vetëm hajtë flasë. Se s'kam që të themë. Kam që të themë. Më prish, për dërsa për mene e më një më përke që atëherë do flasë. Ta shë profesor Ajkis që të thonë të mundimin e ditë dhe në rrishë dhe e thonë. Nuk do të mërë të lejë të ta thena për jo. Sigurisht që s'morë lejë mua. Po pëse, pëse thua pra, pëse të letë kotë? Të pak të në tjapë një argument që të mbush me një që kotë. Që pëse të mbush me një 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 që përke? Që mendon për këtë gjë Ergysi? Mua më pëlqen më shumë Fiona, sepse ishte më në ritëm, më në stil, dhe më thëmë, se sa Casey. Që lidhe ka, kjo është freestyle dhe më të bëjtë si më shfarë dhe në stil të duam. Po shiko, ju jeni dy gjërat ndryshë, kuptohet, ti e vjen nga shkolla e baletit, Fiona nuk është shkolla baletit dhe kuptohet që jeni dy muskulatuar komplet ndryshme, dy pot kuptime ndryshme. Okej. Okay. Kjo ishte një hip-hop, po e themi, dhe kuptohet që Fiona shumë hip-hopizuar edhe shumë në karakter dhe më në stil. Me gjitha të, unë do thoja, bëjmë një sfit shumë të vogël në një kërcim lirik, që do thotë, aty ku është tereni Fiona, i Casey-t, të shohim nëse do shkoj Fiona, në stilin e vetë që është, ju lutem regjia një muzik tjetër, lirike. Është në pjesën e baletit. Klasike? Ja. Po gjithsesi të dyja ishin shumë të mira. Unë nuk e di çfarë provoni ju, jam kurioze. Çfarë provoni ju kur kërceni? Çfarë ndjeni ju kur kërceni? E thoni do të shpjegoni dot me një fjali? E keni dinë e ndjesisë që përcillni unë që parë u emocionova shumë me thënë të drejtën.
Edhe me kërcimin, sidomos me kërcimin e parë, por edhe me të dytin, u emocionova shumë. Mu mbushën syt me lot. Keni dy stile për mendimin tim, krejt të ndryshëm nga njëra tjetra. Shumë faleminderit. Faleminderit. Jeni shumë të bukura dhe shumë fantastike në mënyra të tuaja të veçanta. Riselda. Je shumë tip o Fiona, je shumë tip në kërcim. Ma oqe truri. Faleminderit. Sikur ta vonin dhe njëra të këngën, e pare dhe Fiona të binte këtu dhe të ma bënte vetëm atë televizin këtu, me supe. Mua unë do isha njëri më i lumtur. Bëhet e pa muzikë, afro njërë? Jo, e dua me muzikë. Po s'ka ik DJ, ka ik DJ. Këtu me mua. Afro, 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 afro! Kesi, ajo që do veçoja tek ty, ishte performanca dytë që performove jazz lyric. Më pëlqeu teknika që përdore, por vretja ime është që lëvizjet e vështira i bëre të një pasnjëshme. Nëse do të kishë ndarë në improvizim, i bëre lëvizjet e vështira një pasnjë. E patë frymarrje dhe këllqe për t'i bërë mirë, po që nuk më kryoj emocionin e dur, po t'i kisha ndarë në improvizim, do jepte akoma dhe një gjëndje më të rejse për syrin tim. Dhe performanca parë, ishte dukë shumë Fiona më rëmbeu zemrë. Mirë, për ta mbyllur atëre, Kesi kërcen me gjuhën e trupit, ndërsa Fiona kërcen me botën e sajtë brunqën shpirtërore, kërcen me shpirtin. Shku që përndaj janë dy gjyrat ndryshme. Aja kërcen me fiziku, me trupin, me gjithë element e saj, nësa kjo kërcen me botën e brunqme, në aja ndijen shumë, në Fiona kërcen me sy mbyllur, Kesi kërcen me sy hapur. Pse kjo pas taj, gjelir për të analizuar në vazhdim. Atër, Kesi dhe Fiona për nga nivelli më duke shumë një lojtë, performansë me të vërtet shumë e fort, Kesi tje prioritet shkolla baletit, për kjo nuk e bërë ngarën të pa barabar, për dreri sa e në fut ngarë, kjo ngarë është e barabar. Fiona më pëlqeu të kërcimi i parë, se kishe edhe sensualitet në pjesën e parë, edhe shumë e ashpër dhe e përshkruante me mimik. Kesi shumë e fort, pëlqeu të dyja me thënë drejta, nuk mund t'i ndaloj, po Fiona ka ca mimika shumë interesante që shoqëron kërcimin e saj. Sukseset të dyjave. Dy karakterit ndryshme më duke mua, ha? Si do si të shkoj kjo sfind, të dyja ishin shumë të mirë. Shumë të mirë, vërtet shumë të mirë. Jo se është Kesi, po... E fort. Shumë e fort. Ok, guys, bëhemi gati për sfidën tjetër të radhës. Është Double Tadea me Ergysin. Përshëndetje, unë jam Ergys Sofsar, jam 10 vjeç, jam origjinë nga Korça, por që jetoj në Tiranë. Unë jam mami Ergysit. Të them të vërtetën, në këtë spektakël do ta kem të vështirë, pasi është hera ime e parë që unë dal në ekran. Dhe ç'është e vërteta, nuk më pëlqen të bëhem figurë publike. Ne kërcimin e kemi në gjak si familje. Vajzën tonë të madhe nuk e ndoqëm dot në këtë fush, nuk na u dha mundësia, por në të vërtet, ajo bë shkak që Ergysi vazhdon kërcimin dhe keni për ta parë që ai është i çmendur pas kërcimit. Që i vogël fare, shikoja shumë kërcimtar në YouTube, si për shumë Michael Dumeski ose Brian Nollet, më pëlqishë shumë elementet, fuqia, mikrolëvizje dhe shumë gjërat e tjera. Duke para ta, mësova shumë gjërat të reja dhe i nisa të punoja me shpi bashkë me motrën time. Më pëlqeu aq shumë, sa që vendosa që ky është profesioni im. Megjithëse do të jetë vështirë për mua, se kohën e kam shumë të limituar, sepse më duhet të merrem gjatë me punë në biznesin tim, të cilin e menaxhoj me djalin tim të madh. Gjithsesi, më e përkushtuar të gjithë nga pak që Ergysi të ndjek ëndrrën e tij. Përshëndetje, unë jam Tadea Deda, jam 10 vjeç dhe vim nga Mirdita. O Tadea, ti dukesh si franceze vogël. Faleminderit, këtë ma thon të gjithë. Po dukesh edhe shumë urtë, ka që urtje? Dikur mërzitesha ku më thonin se jam e urtë, por tani nuk më bën më përshtypje. Kam vendosur që të mos mërzite më për asgjë. Dua ta shijoj këtë spektakël dhe këtë garë në të cilën do të më shërbej shumë.
Sheshi sa e përgatitur, e mençur. E përgatitur shua, e thot mësimin mirë dhe biles dhe me ë, i qon ë të dhe në fundë. Edhe me ë. Me ë. Aha, e sa po mama ngjë letërsie më normal. Po. Gjithmonë kam konsideruar të shkruarin si një lloj lehtësimi, si një lloj zbrazje mbi ato çaste që të kanë munduar apo lehtësuar shpirtin. Por ndjej se sot mund të më bëhet më ndërlikuar. Sa do të mundohem të zgjedh, asnjë fjalë nuk do e shpreh dot atë që kam dëshirë nevojë të them për ti më bi. Gjithsesi vendosa t'ua prezantoj pikërisht kështu, sipas mënyrës sime, pra të shkruarit, si mësuese letërsie që jam. E quajtëm Tadea, një emër që rrjedh nga latinishtja e që do thot afër Perëndis. Erdhi si një dhuratë që u bë vëllait në 4 vjetorin e lindjes së tij. Kështu që sot të dy gëzoj një datë për dytit lindje, 18 tetorin. Tadea është e vogla shtëpisë, por na ka habitur shpeshherë kur në situata të vështira të lër këshilla të mençura. Na lëson me fjalët e buta, me ëmbëlsinë dhe me mënyrën e veçantë të ta viturit. Është e urtë dhe ne jemi kujdesur t'ia shpjegojmë mirë se urtësia s'është as pak dobësi, si që konsiderojnë të tjerët, por mençuri. Ajo është e tillë. Imazhi i saj që kërcen na shfaqet që në momentet e para të fëmirës. Si fillim e menduam si një lloj instinkti që vjen nga muzika, por shpejt kuptuam se duhet të gjenim shtigjet e duhura në të cilat ajo mund ta kthente pasionin në një imazh të dukshëm. Dhe ja ku jemi sot, drejt një rrugtimi të ri, për gjatë të cilit na duhet pa tjetër njëra tjetra. Duhet të kishte qenë baba i saj, sepse ai e ka shoqëruar që në krye të herës me një vendosmëri të jashtëzakonshme. Por ky format fatmirësisht më favorizon mua. Si duket, ka ardhur momenti t'i gjendem pranë si me bie në këtë sfidë të vështirë e mjaft të bukur. Ka ardhur momenti që të përqendrohem seriozisht te Tadea, por jo duke lënë më një anë histori e cila la plagë të thella te unë, por duke kërkuar të kujtimit tim vëllai, forcë, shumë forcë. Do të jem pranë saj, do ta mbështes që ta vazhdoj sa më gjatë të eksperiencë të bukur. Sido që të vi jeta, ky do të jetë një çast të cilin ajo do ta kujtoj gjithmonë e që do t'i shërbej si motivim për më tej, pasi po e mëson si fillim ta jetoj jetën me pasionet e saj. Të dyja ne. Kur çani të dyja. Do të mundohemi të mos çajm, por ka shumë mundësi të çajm të dyja. Ngjajm në këtë pikë, ngjajm në shumë pika, po ngjajm, jemi shumë të ndjeshme, por edhe të forta pretendojmë që shpresojmë të Tadea që ajo gjithmonë e din vendin e vet. Ka emocionet e veta, por kur futet një diçkaje i rrin rregullave dhe besoj që do të çojë deri në fund mirë. Dgjoj, unë Tadea kur e kam parë për herë të parë, më duk si Natalie Portman të filmi Leon, Matilda, ajo vajza me ato flokë të këtu, dhe kam përshtypje që është një vajzë e guximshme, është se duket si e heshtur, po duket e heshtur, prandaj po them, duket e heshtur, por kur e merr një gjë, e përpiqet ta çojë deri në fund. Tani mami Ergysit, je shumë emocionuar, pafund, pse? Sa ndryshon këtë herë? Përveç se sfidës edhe garës, pse e ka që emocionuar, nga që po delte vetë së ekran? Edhe vetë është era pra që dalë në ekran, të them të drejtën, po edhe për djalin... Nuk është në kushtë më të mira optimale po, fizike? Po, normal, apo, nuk është në kushtë më të mira. Ato kupat që i vëri, Krisi do t'i bënd të Ergysi. Në të bëndë, duke gjithë, duratë. Ka qenë një gjendje shumë të keqe dhe kishte shumë problem, thoshte si do të dal, mos më zgënjej, mos më tradhtoj fytyra.
Komplimente për muzikën njërë, kush e ka zgjedhur? Dori. Dori, wow, ishte një ritëm kështu, wuuu. Në një përshtatje. Afrikan. Si do t'a vlerësoje ti Ergysin në këtë sfidë me ty? Do t'a vlerësoja mirë, sepse kishte edhe shpinën e vrarë. Zërë se se kishte se nuk ne e tregoje. Okay. Mund t'i zbulove një sekret publikut. Tet, po. Me notën tet? Po, prap nuk do e një vlerësim me notë. Si do t'a vlerësoj kështu si performus, si kërcimtar? Jepi mikrofonin Ergysit. Kërceu mirë, por ca herë ishte, do me thënë, nuk i bëte mirë lëvizit, ishte pak i shkatruar, nuk... Ti e dakord të Ergys për të gjë? Pak. Qfar i dakord? Nuk përse isha shumë i shkatruar. Jo shumë, do me thënë, po ishin ca momente që ishe i shkatruar. Kesi? Ishin një loj, gati-gati të dy ishin shumë mirë, po vetëm se Tadea ndishte shumë mirë ritmin e muzikës, ndërsa Ergysi ishte pak fare i shkatruar ndoshta nga lëvizjet që bënte, edhe muzikën që nuk i binte në kokë, siç i binte Tadea. Mua më duken njësoj, por Ergysi ka energjinë, ndërsa Tadea është në ritëm. Enis? Për mendimin tim ishte më mirë Tadea, kishte më shumë... Mimik fytyre, se sa Ergysi, më shumë forcë, edhe kaqë. E vuri pikë mirë, tamam, si në spak. Po pëlqeu përshkrimin që bëri Kristi, dhe më thënë, unë i shok të ndryshëm, ti ke shumë energji, dhe më thënë të mbërthen, ta deja ka disa lëvizje fantastike dhe mu dukë si goxha më ritmike, po më e shiova shumë që të dy kam kërcyër u knaqa. Mua si performancë kjo më erdi... Shumë energjike nga të dy ju, se cili ishte nga të karakterin e vetë, por, ka gjithmonë një por. Tadea më rëmbeu vëmendjen më shumë, sepse kishte lëvizje që rridhnin shumë bukur tek ajo, i përdori me logjik dhe në mënyrë shumë të ekulibruar dhe më pëlqeu çfarë përdori në atë freestyle që bëri. Sigurisht edhe ti me lëvizjet e tua tepër mashkullore, energjik, me ritëm, por nuk e di pse këtë performancë e pash të rrjedhi më bukur tek Tadea. Po e kam shijuar pa fund. Okej, dhe për ta mbyllur si sfidë, unë do thoja thjeshtë dhe shkurtë që për mua janë dy gurë të çmuar. Kaq, faleminderit. Pashti vjen dhe momenti i shumë pritur, por vendosun atë janë rjesht. Por për para momenti shumë pritur, unë doja që t'ju prezentoja dy dance coachot që do i drejtën juve gjatë gjitha e pune në të gjitha japët në vazhdim, që është Dori edhe Franca. Keni emocione? Jo, kam përshtypjen që në radh të parë duhet i lihet radha vajzave, kështu që kam respekt për Dorin. Jo, ndeshta thoja që më shumë emocione ka Ergysi sa neve. Po pra? Nuk e di pse. Pse po qan Ergys? Ergys, hajde këtë zemër. Hajde këtë. Çka ke Ergys? Çka ke zemër? Ha? Mos ka dhimbje? Ndoshta je vrarë. Lëret shprehet, s'ka tha asgjë. Asgjë tha. Po, një gjë e keqe qave. A të mërzitë njëri apo çfarë? Ose nga çau preket, mos ai kam përshtyje nuk është mërzitur. Do shoh u prek. Pse u preke? Sa më dusur u preke sa hyn dy koçë, dy trenerat edhe aty. Ose do na bësh dhe never për të qartë tani, hë? Kush arsyeja? E gjeta pse u emocionua. Nga që ti the janë të dy gur të çmuar. A, nga kjo? Nga që tha profesori që jeni të dy gur të çmuar? Pak a shumë. Pak a shumë.
Edhe për mua janë dy gurë të çmuar, dy koçët. Dorin e kam prej 3 vjetës që punon me mua. Është dhe pjesë e akademisë që unë drejtoj. Franco një ish balerinin prej 7 vitesh. Të dy të ndryshëm në llojin e tyre, por shumë të domosdoshëm për sa përket këtij lloj formati dhe i uroj sukses të dyve dhe kam shumë bindje që do bëni një punë shumë profesionale me fëmijët. Ergysi e çliroi që tani me lot ankthin, që në fakt mbërthen edhe një të rritur përballë një sfide të fortë si kjo. Të tjerat do t'i shohim pas pak. 5 sfida, ku përballën 10 pjesëmarrësit e kësaj nate të dytë dhe të fundit të audicioneve në TKA Mami Yll. I kujtoj me radhë, para se të mësojmë vendimin final të jurisë për sonte. Jam me mamat, me fëmijët, një duart lokiti. Ne për të audicioneve, po gjithashtu për emocionet që kemi ndarë bashkë, për gjithë historikun tuaj që keni vendosur të ndani me ne dhe me publikun e ABC-s. Tani është një moment decisiv, sepse juria do të flasë dhe për konkurentët zyrtarë që do t'jem pjesë e letëve që do të pasojmë me skenën e madhe. Atëre, si që thamë dhe në fillim programit, nga 10 konkurent, 6 do kualifikohen, që do shpallën konkurent zyrtar, edhe 4 do eliminohen. Por, nga kjo 4-she, këtë radhë kemi ndryshim, ndryshe nga herë e kaluar, që kjo 4-she nuk do ketë një shans të dytë. Neve si juri me diskutime, me debate, edhe me unanimitet plot, kemi marrë vendimet të ndryshme, por si shdijet, vendimet të ndryshme janë më progresive dhe kjo e bën këtë emision dhe më interesant. Unë them, të fillojmë të shpallim ato që do hynë apo nuk do hynë ngarë. Fillojmë me Tadeën. Me unanimitet shpallesh konkurrent zyrtare. Ergysi. Shpallesh me unanimitet plot. Kesi. Shpallesh konkurrente zyrtare. Fiona. Pas një diskutim, shpallesh konkurrente zyrtare.
Kimberl. Nuk shpallesh konkurrente zyrtare. Megi. Më vjen keq, nuk shpallesh konkurrente zyrtare. Ta thuaj pak të suspansën edhe normale që është shumë emocionuese edhe dihet që ju do mërziteni. Ndesha vetëm t'ju them gocave edhe atyre që nuk do të shpallen. Kjo është një gardë dhe jo të gjithë mund t'jen pjesë. Dhe më thënë, kështu është parashikuar dhe kjo është formula. Por që fëse ju pëlqen, vazhdojeni, vazhdojeni, kërceni. Mund t'jemi këtu pas një viti, pas shumë vjetësh edhe dhe surprizoni, dhe më thënë. Okej, okay, mos iqë një dorë. Adela. Nuk shpallesh konkurrente zyrtare. Tashti kemi ngel tek tre konkurrentet e fundit, nga të cilët dy do jenë të kualifikuar, edhe një do skualifikohet. E nisi. Pa diskutim, je konkurrent zyrtar. Tashti ngelin tek dy konkurrentët e fundit, mbi cilën e kemi pasur goxha debate, diskutime. Do doje të afroje pak Eiza me Kristin. Mund të flasësht ti, Riselda, për Kristin? Unë personalisht pëlqej që garën të vazhdoj Eiza dhe jo Kristi, por... Kristi, është mendimi im. Nuk kemi vendosur, sepse në fakt gjatë gjithë kohës kemi patur debate, lidhur me. Për çfarë arsye duhet të vazhdoj Eiza? Më pëlqen mënyra se si kërcen, ka goxha emocion në kërcim, në koordinim të lëvizjeve, i ka lëvizjet e shkasa deri diku, pastaj ato të tjera të mbeten për të parë gjatë performancave vijuese që do jenë. Ndërsa, pse s'jam për Kristin, sepse, si që thash edhe më përpara, Kristin nuk më jep emocion kur kërcen. I ka lëvizjet e sakta deri diku, po kjo nuk më përçon që të më ngacmoj atë emocionin deri në fund performancës. I bën të sakta dhe pastaj ka një gjë që stopon, e ndalon dhe ajo mua nuk më jep emocion dhe prandaj jam për Eiza. Unë e mendoj komplet ndryshe nga Riselda. Unë do doja shumë që Kristi të vazhdon të këtë garën. Më pëlqen shumë. Më duke shumë i mençur edhe pse s'flet shumë. Dhe me thënë të drejtën, fakti që ti vjen çdo ditë nga Laçi në Tiranë tregon që ti e do shumë kërcimin. Fal. Edhe ne dim Karoskovic. Nuk e thash këtë, thjesht fakti që ai e bën këtë sakrificë për mua tregon që e do shumë. Të gjithë e duan shumë, padyshim. Eiza, jo se ti nuk më pëlqen, edhe ti më pëlqen shumë. Por unë mendoj që ti ke më shumë aftësi për të aktruar dhe për të kënduar. Më thëmë, mos e shif këtë fare si... Kështi është mendimi im, opinioni im. Edhe nëse s'kualifikosh, tani me sa shoh verdiktin e ka Albi, sepse ne të dyja vazhdojmë të debatojmë në këtë mes, mos e shif si dështim, dhe më thënë. Dështim është kur njëri ju të rrihet gjithmonë, kur është në prakë suksesit, prakë fitore, së është dështim fare. Kjo së është humbje, është moment reflektimi. Më falni, a mund të flas? Urdo? Me qënë se, mund të flasë apo e? Po, pa tjetër. Atëherë, edhe Eiza, pavarësisht se Eiza është që 6 vjeç në kurs baleti, në shkollë baleti në Fjerë, normal, për atë nivel që është atje.
dhe përderisa erdhi ka konkuruar, do me thënë se ka investuar. Të njëjtën gjë bëjmë dhe ne, pavarësisht se e kemi bërë tani, ne kemi bërë në shumë fushat, edhe në shumë fushat të tjera. Nëse Eiza punon dhe në këtë fush, pse mos arri? Po nuk është humbje nësa jo po themi, nuk bëhet pjesë e një gare. Ajo është ende rende e vogël. Absolutisht. Nuk i quajmë humbje absolutisht, por unë do thosha diçka se Eiza mbase është mësuar gjithmonë me fitore, por ka dhe humbje. Kështu që gjithsesi është verdikti juaj. Faleminderit. Atëherë, me që juria ishte, si më thonë ose rezultati, për themi si ndeshje ishte barazim, po japëm verdiktin final, që konkurentja po konkurentja që ka të drejtë të jetë zyrtarisht pjesë e Dance Reality Show të Kama Mbyll është pa diskutim Kristi. Ok, këtu jemi në fund, jemi me 16 konkurentët zyrtar të këti reality show. Unë jam e sigur që emocionet janë pa funde, pavarësisht se edhe unë u preka pak, edhe ndoshta asnjëri zgjen fjalët e dura për të thënë atë që ndjen. Kështu që unë ju siguroj që netët e spektakël do t'jenë fantastike, me emocione, buzëqeshje pa fund, lot, sepse në fund fundit janë dhe pjesë e jetës. Natën e mirë, shihemi sërish në ABC. Faleminderit. Kështu, mes lotësh e përqafimesh mbaroi nata e fundit e audicioneve. Sfida e vërtet nis të shtunën tjetër në skenën e madhe të Të Ka Mami Yll. Deri atëherë, na ndiqni në përmbledhje ditore nga e hëna në të premte, ora 18:30 këtu. Në ABC.